Produktet bazë të shportës së ushqimeve kanë pësuar një rritje me 30% gjatë dy javëve të fundit. Sipas kryetarit të Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar Agim Rapa, kjo ka ardhur për shkak të pandemisë, tërmetit dhe kushtet klimatike që ka vendi ynë. Ndërkohë, fermerët shprehen të shqetësuar për këtë rritje, pasi ata do të aulin ndjeshim prodhimin e kostos së prodhimit të gjitha produkteve bujqësore. Faktorët objektiv që sollën këtë rritje të çmimesh dhe që ne e prisnim, ishte tërmeti, pandemia dhe kushtet e vështira të motit, njëkohësisht edhe konjunktura ndërkombëtare. Ndërsa faktorët subjektiv është politika fiskale, që unë për specifikoj tek të vëshëja, ku sot fermerët rimbursohen me 6%, kur janë rimbursuar me 20%. Elementi dytë ka të bëj me subvencionimin dhe me shpenzimet e planifikuara për bujqësinë dhe gjithë zinxhirin ushqimor, ku ky sektor jep 20% dhe merë 2.2% shpenzime. Rritja e çmimit të energjisë sipas Rapait jo vetëm do të dëmtoj bushit dhe fermerët, por do të krijojë një efekt negativ duke sill automatikisht shtrëngim të mëtejshëm të produkteve të shportës dhe të gjitha produkteve në treg. Rritja e energjisë elektrike do të ndikojë patjetër në rritjen e kostos, sidomos tek ata që përdorin pompat në vaditje, që janë me energji elektrike, tek qendrat e grumbullimit që përdorin frigoriferët për ruajtjen e produkteve, dhe këto tashmë do të mendohen mirë kur të blejnë produkte nga fermerët për t'i ruajtur në frigorifer për një kohë gjatë. Rritja e çmimeve sipas Rapa rekomandon edhe rishikimin e politikës së tatimit mbi vlerën e shtuar. Ai thotë se TVSH-ja duhet të unifikohet si në shitje edhe në blerje.